Sjam veç zën e bjergëve të mia. Autore, Asja Mulgeci, deklamon Halil Tetaj. Se shme përbin një farfuri e në një ato maja ngula syt. E ju bjeshk të shpirtit tem, ju male gjithë jeshi, ju rudina mbush me borë. Ah, te isha gjeracin bi ahisht me fluturue, t'ju rëmbej duvak mi shpin, lidhën ashtit, bashkësigishtat mbledhën dorë. Pa ju kreshta tan hjeshi, në mend kur m'vini trandëm, ngri, shi për malshëm mrigon sy, vel mbi ftyr e jemja dashni. Ah, pasyr, mos mrejtu m'kshyr, si jam vezan e bjeshkve të mija, unë jam bimz e një asaj toke, erëna shtëmalit rrit kam shtatin për në nëmbli, pi kam tamel në të nanës gjin, frym e jetë mbushëm një aty, e kur të sos të kenunin kësaj bote, mërë më ngrohtë në tandin gji, kam me dashë si musht jetë, të puth dheun kur të mbyllë sytë.